Mekanizmi gjendet në moment që vendoset që të qërohet ky, kur të qërohet ky, se do arrestohet dhe ministri dhe presidenti, do futet brenda. Se ka vjedhur dhe presidenti, janë të tërë hajdut këta. E kam dëgjuar edhe këtë. Jo, është vërtet që është do të jetë i pari president që do të arrestohet në postin e tij. Është thirrur 3 herë në SPAK presidenti. Këto kohë. Po. 3 herë është thirrur në SPAK. S'është bërë prap. Po nuk t'i thonë. Po, po unë e di. Nuk e thonë. Dhe dhe dalë thonë që s'është e vërtetë. Është vërtet që do të arrestohet domethënë, janë prerë letrat atij? As bëhet fjalë fare. Do arrestohen të tërë tha. Për çfarë bëhet fjalë? Për çfarë korrupsioni domethënë? Çfarë Ka vjedhur, nuk shkojmë, nuk mos shkojmë tutje vetëm portin e Limionit në Sarandë, e ka shitur. E ka shitur ai presidenti. Po, e po, shit, se se ishte pronë ushtarake. Pronë ushtarake, po. Pra, kush je ti? Kush je ti, more? Kush je ti, more, që shet këtë që është pronë shtetërore? Kujt ia ka shitur? Po ne kemi halle më të mëdha akoma. Po grekëve aty ku e nisëm apo? Ne kemi me grekët problemin e madh kryesor. kryesor, ja. Sepse Greqia i ka zënë të tëra. Pra, mos ta zhbëjmë këtë gjë, domethënë te marrëdhënia që themi jemi mirë, jemi kështu me grekët e tjerë. Mirë, mirë me grekët ku jemi me grekët? Grekët i ke zot shtëpie këtu.